Një zyrtar I lartë të Rusisë sigurisë paralajmëroi të martën se ritmi dhe zhvillimi I prodhimit të dronëve ukrainas do të thotë se asnjë rajon rus nuk është I sigurt nga sulmet. Sergei Shoigu, sekretari I Këshillit të Fuqishëm të Sigurisë së Rusisë dhe ish ministër rus I mbrojtjes, thanë në takim me zyrtarët në qytetin e Jekaterinburgut në Urale se numri I sulmeve sabotuese ukrainase kundër Rusisë ishte rritur me 40% në vitin 2025, në gjithsej 1830 incidente. Ritmi I zhvillimit të sistemeve të armëve, kryesisht sistemeve të dronëve pa pilot dhe sofistikimi I metodave të përdorura për t'i lëshuar ato janë të tilla që asnjë rajon I Rusisë nuk mund të ndihet I sigurt, u citua Shoigu nga agjencia shtetërore e lajmeve TASS. Kryebashkiaku I Moskës tha të hënën se sistemet e mbrojtjes ajrore kishin sprapsur sulmin më të madh ndaj kryeqytetit rus në të paktën një vit, duke rrëzuar 250 dronë ukrainas gjatë fundjavës. Ministria Ruse e Mbrojtjes raportoi të martën se 421 dronë ukrainas janë rrëzuar në 24 orët e fundit. Rusia ka bombarduar objektivat ukrainase me artilleri, dronë dhe sulme ajrore, ndërsa Ukraina ka kuditur thellë brenda Rusisë me grupe sabotimi dhe dronë, duke vrarë gjeneralë rus dhe duke sulmuar rafineritë e naftës dhe tubacionet e naftës. Në komente të veçanta në të njëjtin takim të martën, Shoigu tha se një rrjet agjencish inteligjence nga 56 vende po vepronin kundër Rusisë për të ndihmuar ato që ai quajti si sulme, sabotimin dhe terroriste. Ai nuk I përmendi agjencitë e inteligjencës.